Për herë të parë në Shkodër do të krijohet Akademia e Volejbollit. Këtë e konfirmon drejtori i Sport Klub Vllaznia Mark Kroçi. Federata Shqiptare e Volejbollit në bashkëpunim me Federatën Evropiane të Volejbollit dhe me mbështetjen e Federatës Turke të Volejbollit, është menduar që shumë shpejt të ngrihet për herë të parë Akademia e Volejbollit. Kjo akademi do të synojë në masivizimin e dhe prej këtij masivizimi do të ketë edhe rritje të cilësisë sportive. Bashkia Shkodër ka marrë përsipër të ofrojë palestra që ka në dispozicion për Akademinë e Volejbollit që do të krijohet. Unë gjej rastin të falenderoj edhe Bashkinë e Shkodrës, e cila është pjesë e këtij projekti, ku nëpërmjet një takimi që është zhvilluar në bashkinë tonë, kryetaria bashkisë e ka mbështetur këtë projekt. Ndihmesa e Bashkisë së Shkodrës është jashtëzakonisht e rëndësishme sepse ajo merr përsipër në vend dispozicion të palestrave, pasi fëmijët e këtyre moshave nuk mundet që të stërviten jashtë, nuk mundet të stërviten në kushte jo normale, pra kërkojnë disa kushte specifike, që vetëm shteti mundet t'i sigurojë. Akademia e Volejbollit në Shkodër do të zëvendësoj ish klasat sportive dhe synohet rikthimi në traditë. Në farmacet do të zëvendësojnë ish klasat sportive, ku stërvitet nuk zhvillohen në programin mësimor të paradites, por zhvillohen mas drejke. Do të rikthehen shumë shpejt traditës, pasi do ta vendosë volejbollin në bazat dhe në veprimet tashmë shkencore, jo rastësore, ku sportistët tanë vinë nga rruga në një moshë jo normale për të filluar sportin. Në gjysmën e muajit maj do të takohen në një seminar në Tiranë, pastaj do të ketë një seminar të dytë në Stamboll. Krijimi i akademive është një domosdoshmëri edhe për sportet e tjera, shpreh drejtori Kroçi. Është një domosdoshmëri biles pak me vonesë. Këtu të gjitha sportet duhet ta kenë, o në formë akademie, o në formë shoqatash, por te këto rëndësishme është të funksionojë sistemi. Deri në momentin që flasim ne, nuk po funksionon sistemi. Krijimi i akademisë së volejbollit për vajzat dhe djemësh në hapat e parë dhe në fillim të sezonit të ardhshëm mund të jetë gatshme për të nisur punën.